Territori i Kosovës për datën 23 janar 2026 do të jetë nën ndikimin e masave ajrore të ftohta duke sjellë mot kryesisht me vranësira dhe intervale të shkurtra kthjellimi. Paraditja do të jetë e ftohtë me vranësira ndërsa pasditja vijon me mot të qëndrueshëm pa reshje në shumicën e qyteteve. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në -3 gradë Celsius ndërsa ajo maksimale do të arrijë deri në 9 gradë Celsius. Era do të fryjë lehtë nga drejtimi verilindor me shpejtësi 2 deri në 4 metra për sekondë. Indeksi ultraviolet për Prishtinën më 23 janar 2026 pritet të jetë i ulët rreth 1. Sipas të dhënave astronomike lindja e diellit në Prishtinë më 23 janar do të jetë rreth orës 6:51 minuta ndërsa perëndimi rreth orës 16:43 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si më poshtë. Mitrovicë. -1 deri në 8 gradë Celsius. Podujevë. -2 deri në 8 gradë Celsius. Skënderaj. -2 deri në 9 gradë Celsius. Pejë. 0 deri në 6 gradë Celsius. Prishtinë. -1 deri në 8 gradë Celsius. Gjakovë. 0 deri në 9 gradë Celsius. Malishevë. 0 deri në 8 gradë Celsius. Gjilan. -3 deri në 7 gradë Celsius. Ferizaj. 0 deri në 9 gradë Celsius. Kaçanik. 0 deri në 8 gradë Celsius. Suharekë. 1 deri në 9 gradë Celsius. Prizren. 1 deri në 8 gradë Celsius.